Ju faleminderit dhe e shpall bashkëbisedimin të hapur. Po ku vete ti tani që e shpalle të hapur? Hajde këtu, merr një karike, merr një karike. Merr një karikes. Janë këto formatet e çuçit që janë të ngrira. Po. Ti i ke bërë këto formate? Po kush i ka bërë? Moderoje ku ajo mbajti një fjalim dhe iku e shkreta gjithë emocione. Hajde më ulu këtu, hajde. Bile, hajde ulu këtu në mes. Tani, ulu atë, ulu atë. Hajde ulu këtu. Po, urdhëro. Bje, bje. Atëherë është hera ime e parë. E kuptoj. Jo, jo, nuk jam kaq e urtë. Një të që ma situata. Sa i projektuat? Sirela, si gjithmonë, studentët kur kanë nevojë për pedagogët, pedagogët janë gjithmonë aty për t'i suportuar.